Shkoj me postimin e radhës. Shumë be të mira i ki, u desh sa ma shumë postime me, me po a di pse, jam tu mërzit se te 7 që a 11 vit që kam. Qyre, une, une e shkruj, une e shkruj që ato që menaj. Absolut. Qyre, unë, te une nuk ka tabu. Atë. Edhe puna e secilit prej neve do të me kanë e tillë. Domethonë, mos me pas në tabu. Sepse nëse ne problemet i lamë nër tepih, s'kemi ba kurgja. Bravo. Nëse ne problemet nuk i debatojmë publikisht, T'i sqarojnë atje, si. Po dhe, se do kështë edhe unë e kam dallash, po që kom shkru diçka dallash. Shembull, diçka që ti nuk pajtosh. Edhe nesër, ma mirë ti me më korrigju mu, se unë mi pas bindje dallash. A që shumë me më korrigju, nëse nuk e di qëndrimin tem. Po, e vërtet. Se ka pas raste kur njerëzit më kanë demantu. Bekim nuk ka kështu. A, kërkoj falje. Po, po, po. Postimi i radhës është kjo, njerëzit lakmojnë postet, madje edhe i xhelozojnë njerëzit që mbajnë poste, sepse postin nuk e shohin si një sprovë nga Allahu në të cilën mund dhe të falimentojnë. Kemi parë njerëz që kur kanë marrë status të lartë shoqëror janë shndërru në mendjemëdhenj, arrogantë e kush i merr këto tipare e ka fundin e keq. Një këshillë shumë e mirë. Tash jemi edhe në prag zgjedhjeve, edhe bash në kohë të duhur. Qyre. Uh, Qysh ke edhe një fillimi? Njerëzit lakmojnë postet, e, edhe i xhelozojnë ato që kanë poste. Po. Ah, po u kënaq ai po, si u bë direktor, e, e. ai ministër, e kënaq, po. Mu një herë më tha njani, a be, Se unë punoj, apo, gazetar në po. kuvend, edhe njerëzit e perceptojnë se na knaqemi në kuvend. Le, tha e ki, tha, ti me fol, tha, knaqesh aty në kuvend, edhe. Edhe, qyre, është problemi se te na, njerëzit kur folin për sprovë, e përmenin veç fukarallëk. Apo, po, ai një në hadith është se fukarallëku mm. çon kufër, edhe. Ama, me, me pasuri, Me pasuri shumë ma lehtë e fiton xhehenemin se me fukarallëk. Pse? Kur ki pare, e ki ani alkoholin më të mirë, më të shtrenjtë, femrat, po krejt këqija tash i ki në pllom dorës, shumë lehtë i kemi bërë. Shumë lehtë, po. E po, po lumi ai që ka edhe unë jo, musliman të mirë që po. japin edhe çdo të sadaka dhe japin shifra të mëdha. Po. Edhe kjo është domethënë njerëzit e, Sprovën e shohin veç te te fukarallëku. Jo te pasuria, jo te fama, te posti. Edhe te posti, sidomos te posti. Unë mendoj që pi krejt uh, varësive, posti është seni ma i keq që mund të me ndodhë. E këtë ta flas me, me, me raste konkrete, domethonë. Ka pas rast kur një ish kryeministër i Maqedonisë i ka tregu dajës tem. I ka thonë, sot isha kryeministër, i kisha 300 telefonata në ditë. Më shkarkun, nesërit i kisha 3 telefonata. Edhe këto, tha, shumë ranë e kom përjetu. Unë e njoh ministër, që pasi e kanë, i ka përfundu mandati, domethonë shokët e tij e kanë shoqëru 24-7, se s'ka mujt me me përballu humbjen e pushtetit. Se ka njerëz që e dojnë parën, ka njerëz që e dojnë famën, ka njerëz, po, ka njerëz që vujnë për për pushtet, me ju lajmëru në telefon, me vet, me kry punë, me menaxhu punë. Po, me menaxhu punë, domethënë, edhe sidomos ata që janë gjatë në pushtet, shumë rëndë e përjetojnë kur e humbin pushtetin. Edhe ça i vyn një një politikani mas 15 vjetëve në pushtet me vazhdu edhe ma tutje, edhe ma tutje, edhe ma tutje, mu marrë me politikë deri në fund të jetës. Ka raste, është interesant në emër demokracisë. Raste në parlament që kanë ardhur me baston. Dhe, deputet. Çka është interesant në emër demokracisë. Demokracia është katër vjet edhe hajt shko te shtëpia, i të marrë ose ndro. Jo, te puna e deputetit të voton qytetarët, jo, voton. Jo, deputetit, po për këto liderët se. Po. Jo, ja kanë shku edhe Hosni Mubarakut, edhe Fidel Castro, e di me Ama pushteti është shumë i rrezikshëm, është sprovë shumë e madhe. Të lumtë ata që e përballojnë mirë këtë sprovë, të mjerët ata që jo. Po kemi shumë raste që të na thonë hin film. Po valla. I doket vetja shumë i pushtetshëm, shumë i fortë. E harron ahiretin. E po. Qëto e ke shkrujt shumë saktë, atë Allahu në të cilën mund edhe të falimentojnë. Po te? Se kjo jetë e shkurtë. E po. Posti është i përkohshëm. E po. Me një madhësia. E bani iblisin, apo? Vesi i parë i keq mendjemadhësia. Iblisi nuk ra n'sexhde pse mendjemadh. Po, dhe. Po edhe faraoni qashtu. Mm. Mendjemadhësia i për, për, për mendimin tem seni ma i keq që mund me ndodhë njerit. Po, dhe, po. A faktikisht fatkeqësisht, se s'po them këtë, ata që bëjnë poste po, po shndërrohen me Qëro, në, në karrierën teme si gazetar, gjatë punoj gazetar, më ka ndodhë shpesh që mos me mujtë me marrë deklaratë pi naj ministrit, pi naj politikani. Ja. Që kjo është e mendjemadhësi? Kam punë i zënë t'ja marrë. Po, kum prit dy javë që. Hajde, inshallah, inshallah, bëhet më mirë. Jo, më, jo, seriosisht e kam këtë, se njerëzit e na veç fukarallëkën e shohin si sprovë. Po, po, po. A sprova më e madhe është nëse ki post. Më ka sprovu, më ka sprovu Allahu, thot, me fukarallëk. A ke ni ti, deri sot, dikon që ka pare, që është i pasur me thonë, më ka sprovu Allahu me pasuni. Jo, seriozisht, a ke ni? Ja. Apo? Rrallë, veç duhet me konë shumë musliman i mirë. Unë s'kom ni për vetë. Po, po. Me thonë, më ka, ose, ose, më ka sprovu Allahu me pushtet. e, ma, më ka sprovu Allahu me pushtet. E s'di çka të bëjsh. Po. Ti e ke pa që vrapojnë të në mas pushtetit. Po, Shumë e vërtetë. A sprova më e madhe që kjo? E po, po de. Se si dihet infraktit. Tap, tap edhe shkove në në ahiret. Unë nuk e di a nuk është fol shumë për qët temë. Mendoj që nuk ka fol. Nuk ka fol, jo. Po? Nuk ka fol. Se bëdin fukara ban sabër, ban sabër, ban sabër, fukarallëk ban sabër, ban sabër. A duhet me i thonë pushtetarit, ban sabër, ban sabër, ban, bëhu i drejt, bëhu i drejt se mundesh me vdek, i sprovum je me Jo, mundesh me vdek, po ti ke me vdek. I sprovum je me detyrë, bëhu i drejt, bëhu i drejt. Që, që ka thonë, ai, Qamili vogël, kjo dynja s'i ka met kërkujt. Sa i ka met Hazreti Sulejmanit. Bash. Ama, qëre, sa herë kena shku nëpër vorrime? Plot, plot, plot. A e imagjinon veten xhenaze, kurrë? Kurrë. Shkon që aty, të ma një dy ditë që ajo. Jo për çfarë dy ditë? Një ditë, çfarë ditë? Buka, e ki pa. Ditë 20 minuta masi të varrosin tu hongër bukë. A ke pa atë foton, po, qarkullon në Facebook, tu hongër bukë dhe 20 minuta masi të kanë varros. Domethonë, qëre, ai, Te na, ky, unë e kom shpinë banesën te, jetoj te xhamia re në Çair. Po. Edhe ai Sadushi hoxha aty e ka pas një herë, ta s'po di a e ka majt në hutbe a në varrim e kom ni, a, tha e ke pa tha kur des. Qat moment ti kur des, Thot nuk të përmendet më emni. Xhenazja. Po. Hajde marrim xhenazën. Qite xhenazën aty. Po. Hajde çojnë xhenazën me la. Kapni xhenazën. Harrohet emri. S'ka më emër. Ja, u kry. E kujna i mahet men emni? Atyne që bajnë atyne që majnë, që bajnë vepra të mira. Që unë kqyrsha dje vorrimin e qëtij këngëtari që kish vdek, që ka dek në Bosnë, po. Halil Beshliqit, po. Domethonë, diku 150.000 njerëz në vorrim, po, jo, poentën e kam, masi ka vdek ai, kanë fillu njerëzit m'u lajmëru tu kallxu Vepër kish vepra, sa vepra të mira kish bo. Humane, sene, s'i ka, po, s'i ka publiku. Po, s'i ka publiku, korrekt. Interesant. Ama që masi ka vdek, njerëzit ja përmenin. Po, ka ndihmu, ka ndihmu, ka bo, ka bo, ka bo. Lumaj për veten, atë. Po, do, po. Se e vërtetë. Qëre, nuk nuk ipet parja, parja lehtë, atë. Se Edhe nëse ki, bile kur ki ma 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 bot. Qëre mu më kujtohet, qëre, shumë interesante, e maj men kur e kom dhanë zeqatin e parë. Atëherë punojsha mirë, edhe m'u patën mbledh paret me dhënë zeqat. Kjo masi ja pata nisë m'u falë. A beson që i pata ba paret, s'jam kanë shumë pare, po qe sa me dhënë zeqat. Se mos po jap. edhe, jo, jo që i po refuzoj, po. Edhe më kujtohet, i pata majt paret në xhep edhe m'u doke vetja që paret po më hajnë xhepin. Po. Edhe tashti lexojsha kategoritë kujna m'i dhonë zeqat, ë. Edhe dy tre hoxhallarë këtu në Shkup i pata vetë, e pata gjetë një rast. Edhe mas pari shkova te një, te një hoxhë, që shkon ky djali i xhematit tij. Edhe i thash, hoxhë, a i takon zeqati këtij? A tha, po jepja. E tani e dhash. Që me, me ratu shpirtin, a din. Po, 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 Se E kryta obligimin. Po e kryta obligimin, ma hajke parja xhepin, a din. Po, po. Ose njëherë kum pas marrë do pare me kamat. Fakt, janë kon kontrata, Po, ne, s'ki pas qare. po janë kon, kont, janë kon pare rroga, 5-6 rroga, që mi patën vonu në radio televizion. Fillim mm. patëm mi me kontrata me punu. Po. Edhe nuk na e dhanë, 2 vjet, 3 vjet. Edhe i paditëm shpinë, në gjyq, Uh -huh. edhe avokati mi dha pare. Që mi kum pas, hajde, kushtimisht me thonë 1000 euro, ai mi dha 1700 euro. 700 kamata. 700 kamata, po, edhe nafaka atër Isa Begi e bëjshin në atë toaletin. Ah, jashtë. po, alhamdulillah. Atë kujtohet, në atë kohë. Po, e di, di. Edhe po i kallzoj se këto janë pare, nuk janë Kamate, sadaka, kamate, po i kallzoj kështu publike se. Po, ne, po. Edhe e dhash. Nafaka, din. Zonën vendi kon. Po, ama që- poentën e kur e ki me bindje, din edhe e jep ma lehtë. Do më nuk dhimet, ama kur e ki me bindje. Kur nuk e ki me bindje, mundohesh me gjetë Kalkulon. finta, po. Hajde po i marrën çto pare, po i jap borxh dikun, Ah, që mos të më kap zeqati, apo di? E qartë, e qartë. Ban 100 trika. Po, po, po.